E desha me pyta, a keni ndje konkurencën që ndoshta grupet e tjera mund me pas fokus tematike ma të veçantë ose diçka që munden me marrë venin e juaj? Po, tregoj drejtë, unë halon nuk e di si Alban, si individ, po foli si në grupë që e ka organizu tjetër kush një se eventin, që t'ku? Kërkush tjetër? Personalisht po foli, si Alban unë nuk e di që kanë arritë me organizu, bele një general të re. Perfekt. Alban, po du me pyt, cilat janë benefitet ma specifikisht, për shembull, unë jam pjesë e këti seminari, po pranohem me letrën time motivuse. Kishë pon mirë ma blikutit, pse jo, edhe ki një ori për gazetarin. Edhe, cilat janë benefitet e mija specifikisht? Benefitet e tua janë që bo është një një se loj me vëtreme, nga trajnerë të mësën, qysh verifikohet që është një loj me rëmë, gjithashtu e shes sa përdurë e gjua o rejtjes loj me të rëmë, edhe sa të përdurë inteligencë artificiole, edhe pse ti mësë më bo një se edhe inteligencë artificiole në workshopin cëllën kina me bo, edhe po ashtu edhe në fake news. Ok, perfekt. Ajo puna e workshopit, që kjo po me intereson mas shumëti? Është trajniri, i cili do t'i i ko pikat e veta, që ajo punon me planin e ti, cila do t'ja uvëzëj dhe do t'ja tregëj pjesë marzë. Kjo është gjatja një ditore, po një ditore. Po së mjafton mua Albani, nuk poj me ka për një ti. Ta besoj, po na mjafton edhe njëve, se kena qef me vazhdu ma shumë, po fatë këtësisht, ka që kone para pone dhe ka që janë fundet, edhe ka që janë mundësit. A beden, mund është me shiqu për me ma orë projekte matë moja, po dhe ka angazhime matë moja, dhe vim projekte matë moja, edhe na tash si rini, kena dhe ambice tjera, kena pun projekte tjera, kena pun tjera, edhe nuk kena mundësi të nkohen, më konë pjesë e qëti projekte, por për një projekt një detur është fantastik. Edhe ka më konë fantastik. Po e bëj një pytje që të regon që jam tipik shqiptare. Sa është fitin prurë se kjo për juve? Për neve? Po. Që e qumë të i përshemull fitim prurëse? Nga ana monetare? Monetare, s'ko fitim monetarët. Jo, a? Nuk ko fitim monetarët. Nuk e dipse, apëte tipik shqiptore që të këpytjes dipse bëhët apet. Apëten, kjo është bo për mirë shëqërisë, kjo nuk o bo me fituporë. Unë jam gjendje dhe pivetës, me shtu me jo, s'kuptoj. Po ta kuptoj ty motivin edhe vulletin e mirë, po pëse mos me përfitu, duke qenë se po e boni një pun kaq të madhe edhe me ndikim kaq të madhe dhe kaq pozitiv në shoqëri, unë e pe kuptoj, po kishë me qenë mirë pak edhe... Fitimi maj madhe është kur dolin 30 pjesë mars, busqeshur dhe minjori, që kjo fitimi maj madhe për mua. Kjo shumë me përmbyllë kështu. Pa imdirit shumë. Se për një nga kështë të avuna fitin tash. Alban, që shkinohet me u luftu gjua u rejtës edhe lojme të rame në seminar? Shërtuhet mundësia morëm ma mermenja, veç me ndimësht që panelistët kanë me morë fushat e tyve dhe kanë me pru fokte, kanë me pru dëshmi si kanë verifiku lojme të reme edhe ku përdur gjua rejtës edhe sopë përdurët. Se gjua rejtës është edhe për shemull përdurët në objektet arsimore, përdurët gjdo segment ose gjdo pjesë ku egzistoj një popullësi ose një persona caktum. Edhe ma mermenja paka shumë që ata kanë me morë rosti specifike, ku kanë morë trajnime, ose kanë posë misione për me luftu një lajmë të remë, ose gjune o rejtis. Kjo mendimi e në personal, se para prakisht nga nuk e dina sakt që ka me thonë një trajner, ose një panelist i projekti tu. Po, sa është e problematik gjune o rejtis edhe lajmë të remë në vendin tonë? Problematik, jo vëgull, po bajage e mollë. Jo një vetë gazetore dhe deni mrena sekundit me bo një refresh në Facebook ose në Instagram me shenit që vish një lajmë i rëmdek. Është propagandë që është të shkep jashtë zakonisht shumë. Edhe ta një linë... Po sa e prish imajin e personit lajmë i rëmë? Po ta është vorën dhe në cilin aspekt. Gënjën të javë, dhe në cilin pik shkon lajmë i rëmë, kështu që... Vorët këtë. E për që to është të bo këtë rëmën, që te ma arrit që mësme shku që aj lajmë i rëmë dhe pikën e fundit. Te ma arrit me fillim të ledzimit. Por që ambë se kur është një lajmë i rëmë, se po dalë si një farë presionisti, po... Kur është një lajmë i rëmë, për shembul, ko shpesh kur s'ko për puthje me diskrimit edhe fotografisë. Për shembul, është verifikimi... E qesi një foto krejt tjetër dhe kur ten me ledzu, e shë që lojmë është diçka krejt tjetër. Për shembul, është verifikimi fotos në 2018, lojmë është e 2024, sa vedin, që tu s'poku me ditë automatikisht e dhe që është një lajmë i rëmë. Se për shembul, tani fillon si të na që është radite dhe shpërndorja komentev, po gjutë të rejtës komente, për shemë. Një postemi juve në mendje të unë, ka më njerë, mas pak ti ki gjutë 5 mesoja i ki me gjutë të rejtës, ose 5 komentev.
5 komente. Në ta gjutë u rejtje s'ka në komente, veç lojme të remet e nasko. E, po jonë, në pash, po në komente, në lojme të remet si përmene. Po, kjo pun shkon zingjirë, pezoni portalit caktum, e postoni lajmë të ram, ose diçka që sështë e vërtet, ma ndi gjua u rejtje s'ka mjaftu shumë prej kujtë më ardhëna, si populat e kemi kështo gjak. E qëto e ko për të tyre Digital Peace Builder, grup janë zakënshëm që spokët që ata 30 personat që kanë më konë pisë, me dollë njës. Për shemë, si për kriju në 30 persona i mrena familjes vetë, spokë i ko 500 dhe veç jetuj. Edhe ata arrinë me ndimin e tina me kuptu që është një lajmë i re. Se na e dina shumica e shëqërisë, për shemë, me shku në bimushën 60 vjeqore, shumë pak kanë informacija në radhë, lojmë e fëtëreme edhe gjusë të rejtës, a përden? E vërtet, po. Ama, besoj që o të shku mirë dhe kam e shku shumë mirë. 27 uri për vje. 27 uri për vjene dhe për besoj që kam e shku